Ashtu si pjesa më e madhe e frutave të thata, edhe arrat janë një prej ushqimeve më të dobishme, të cilat mbajnë në kontrol nivelin e kolesterolit dhe shmangin rreziqet kardiovaskulare. Sigurisht është e nevojshme që arrat t'i bënin pjesë e një diete të ekuilibruar. Sipas ekspertëve, konsumimi i 40-80 gram arra në ditë ka dhënë disa efekte pozitive në uljen e kolesterolit të keq dhe ka ruajtur pothuajse të pandryshuar kolesterolin e mirë. Arra gjithashtu përmban sasi të mëdha të vitaminës E, e cila në sinergji me të njëjtën arringnin dhe me yndyrnat si omega 3 ndihmon për të luftuar formimin e pllakave aterosklerotike. Prania e fibrave tek arra gjithashtu favorizon edhe ndjenjën e ngopjes. Sipas një studimi nga American Journal of Clinical Nutrition, konsumimi 42 gram arra në ditë, 6 ditë në javë për një muaj mund të zvogloj kolesterolin në total me 5.4% dhe kolesterolin e keq me 9.3%. Por mirë është të mos egzageroni me konsumimin e tyre.